Ministria e Ambientit e Irakut thotë se materiali radioaktiv që konsiderohej i zhdukur është gjetur në një pom benzine në qytetin jugor të Zubairit. Zëdhënësi i kësaj ministrie, Amir Ali, ka thënë për agjencinë e lajmeve Reuters se materiali tet i rrezikshëm në një pajisje nuk është dëmtuar dhe nuk ka shqetësime për rrjedhjet e radioaktivitetit. Jam në shkuar, agjencia Reuters raportoi se materiali është zhdukur në muajin nëntor nga një depo që i takonte kompanisë amerikane të naftës Weatherford afër qytetit jugor të Basrës. Zyrtarët irakian thanë se ata kishin shqetësime se këto materiale radioaktive do të mund të përdoreshin për bomba të pista ose armatim tjetër nëse do të merreshin nga grupi ekstremist Shteti Islamik që ka okupuar një pjesë të Irakut.